Në mbledhjen e Këshillit të Ministrave, kemi miratuar aktin normativ për ndryshimet të buxhetit të vitit 2023. Ky akt normativ, nisur edhe nga performanca e mirë e të ardhurave, parashikon rritje të planit vjetor të ardhurave me 7.5 miliard lekë. Deri në fund të vitit, Ministria e Financave dhe Ekonomisë parashikon të grumbulloj 524.5 miliard lek nga 537 miliard që kishte planifikuar. Si pasoj arkëtimit të më shumë parave edhe se në parashikimet më optimiste, do të rishpërndahen për herë të parë për këtë vit 46 miliard lek apo rreth 435 milion euro. Realisht do të kishim një analizë paraprake një për monitorimin që i ka bërë buxhetit në mënyrën se si kanë evoluar projektet e ndryshme për të parë dhe pastaj se ky alokim ka qenë i duri apo është ende preferencial e vazhdon ai rutina e përhershme ku infrastruktura gëlltit fonde jo vetëm ato që tashmë i takojnë me patë drejt, por gëlltit dhe fonde të tjera duke u bërë pengesë për atë që quhen politika sociale. Rreth 12 miliard lek do të shkojnë për procesin e rindërtimit pas tërmentit të vitit 2019 dhe 1.8 miliard për naftën falas në bujësi. Pjesa tjetër do të shkojë për investime dhe për të shlyer detyrimet ndajisht të përndjekurve politik. Për sa i përket pjesës alokimit të fondeve, qoftë në pjesën e karburanteve për bujqësinë, qoftë në pjesën e infrastrukturës, janë projekte që janë të detyruara të shkojnë, pasi është pjesa që nëse lihen në rrugëve, ato do ngelen rrugëve, siç ka thënë kryeministri. Për ekspertët, rishpërndarja e fondeve do të duhej të ishte orientuar pikërisht tek politikat sociale. Një buxhet që do të ishte i vlefshëm do të ishte të drejtohej drejt politikave sociale dhe këtu kanë parasysh jo ato thjesht masat për pensione, por dhe masat të tjera për shtresat në nevojë, për shtresat që janë pamundura dhe nga ana tjetër dhe për ato lloj masash që i vlejnë të themi familjeve të reja dhe në përgjithësi gjithë ato politika sociale që nuk janë ato parametra të duhur. Të dhënat nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë tregojnë se nga janari në gusht u arkëtuan 425.3 miliard lek, gati 49 miliard lek më tepër se në po të njëjtin harkohor të një viti më parë.